jemi në kuzhinë me Albanën. Mirë të gjeta. Ditë të bukur, javë të mbar. Amin, amin, amin për të gjithë. Është sezoni jo i festave, i dhuratave, po sezoni anvisave, se duhet vrasin mendjen për të gatuar për cilë receta të veçanta, ndryshe nga vitet e mëparshme. Sigurisht që të kënaqin edhe familjarët, afërmit, sepse është tryeza ku ne mblidhemi të gjithë, ku ne shohim njëri tjetrin shpresoj në sy me buzëqeshje. E ku dhurojmë më shumë dashuri. Po sa e ëmbla më je bër sot? Sa e ëmbla, tamam si ka dajfi. Të detyron vetë dhjetori festat, aq më tepër kur ka njerëz që aq shumë i përjetojnë, edhe kam takuar aq njerëz që kanë treguar se dhjetori është ai muaj që sikur i ndryshon njerëzit, i bën si më të dashur, më të paq, më të mirë. Dhe nëse kanë bërë diçka që i vret ndërgjegje, nëse kanë ndërgjegje, kërkoni falje. Reflektojnë. Unë jo më larg se dje, se kjo është Albana. Duke shkruar për receta, se kjo vajza këtu është gjithmonë mua më ndihmon. Dhe janë ditët e tilla dhe duhet të falenderojmë dhe duhet të reflektojmë. Po, edhe mosha ime edhe kur unë nuk kam pirë ndonjë kafe, normalisht që na fillon na ngel hatri për diçka. Shikoj se edhe ndjeva vërtet që të duhet të reflektoja. Dhe i thash, goc, ma bëj halal nga do njëherë mërzitjet, dhe tani që zgjodha të ta them, jo më kotë, pra, mi bëj nga do njëherë halal ato mërzitjet e mija, po janë të moshës, po janë recetat e shumëta, po është në bëj nga arkesa, po në shpi, po në punë, pra, mi bëj halal. Po që të tha ajo, pëse? Ajo, që të tha? Më tha dridjeli, më tha. Dridjeli, më tha. Edhe ti që përna ndjek, nëse reflekton edhe të si edhe vërtet këtë loj ndjesie fundi vitit, për ti kërkuar dikujt falje, për ti treguar dikujt se e do shumë edhe nuk e ke shprehur për gjatë gjithë vitit, bëje, është koha për ta kaluar, le themi, çdo situatë, për ta lënë pas edhe për të dhuruar më tepër dashuri me njerëzit tanë të dashur, të afërt. Është gjëja më e mirë, je më e qetë vetë. Je më e qetë, patjetër që je më e qetë. Nëse ne na ndodh për shembull se përveshim çikun do tani se kemi kadaif po shoh. Kadaif është receta jonë e parë. Ose dikur i thoshin lesh i ëmbël. Filloma me batutat e mia tani. Po, dikur thoshin lesh i ëmbël. Është si puna e anës që tirt e lesh dhe ne e dim shumë mirë. O nën çfarë po bën? Po tjer an, Tiran, po tjer an, ja. Prandaj dhe doja ka da i finë sot, ta lidhja me të gjitha këto. Deri sa u fut baklavaja në guzhinën tonë për recetat e fund vitit, ka da i finë kemi gatuar. Si baklava, po pra, dëgjova në një emision, talava. Për hitës e vërtetës, herna pëlqen, mua më pëlqen pak, më shumë më pëlqen një muzik tjetër, por e dëgjova që talavaja është a që e mbëllë, talava si baklava. Jo, thash, me mi po që ndërët e ka dejfi. Baklava në hoqa. Moja, do bëjmë një baklava tjetër ne? Po, pa tjetër nesër. Një model tjetër. Po, po. Loj tjetër, më të thjesht. Mendoje vetë, e ki që sot dhe tyrë që pje, mendoje vetë që do cilësh. Po, papririm këtë radhë. Papririm, papririm. E pëjmë mbështjelje, për shëmbull. Qëfar të duash ti? Moja, do më thuash produktet, të shkoj të ti marë dhe bështi. Mirë në rekë. Po të me koti thash një ande. Më shtua edhe një detyrë, se këtë periud nuk kam fare. Atërë të... Kam vendosur gjalpin. Si që eshe kjo... Mire, mire. Lesh i ëmbël? Jo, apo tira? Këmëshe lesh i baktive, për shumë. Tjerje, mos është tjerja kjo. Po ju me e shkriftojmë, ku di unë, dikur, prape dikur, kur ishim vogla, prindri të mbajtë mund, ku benin dyshekët, i qepnin, hapnin pambukun, ja, e njëta gjë është kjo, e njëta gjë është kjo, por e njëta gjë nuk është, është vetëm kështu si proces. Se kjo hajët, ajo nuk hajët. Tu kemi gjalpin, dhe ju e patë gjithë që shtova një komplet, një pako gjalp erzeni. Vetëm e erzeni, një pa të, ka një aromë shumë të mirë, e shkriftojmë. Nuk lënë djeje. Shikoni si qështja, pra ndaj të e kam vendosur tu. Ka shumë, benefite nuk do thosha se është ndyrë, por është shumë cilësore. Në sigurën atë shien e bëndë përsosur. Dhe gjithë shka dhe gjithë shka. E hapi mirë, unë këtu do vendosë vetëm. Kam. Do bëjmë shërbetin. Shërbetin, sheqerin, direkt. A pa pas janë këto festat e fund vitit, Të ëmbla, tha, po... Vanilien. E largoj këtu, si kurse do të shtoj dhe
lëkurat e portokallit. Kaq. Op, e largoj. Hequn gjërat, gjërat që mua nuk më duan, faleminderit Niki. Gjërat që s'më duan, por për të pasur atë rezultatin e duhur, e largoj edhe këto këtu. Si mund të shkoj dhe mund të bëj atë kadarifin aq të shkrirë përveç gjalpit? Mua më duhet patjetër, më duhet pa kostumësht. Do të jashtë kushtohet qumshtit tek. Tu, pe kadarifi, këtu tek kadarifi. Atëherë e largojmë dhe filloj. Por, të gjitha të mirat, ne na vinë nga pas, sa për dini, ja të marrë dhe një lupë, të gjitha të mirat na vinë nga pas. A ka kadaif para? Ska. Radhjën, të gjitha. Ska. Kadaif me ara, sot. Shkova dhe kërkova, a zhënë kemi dhe fistike të tu. Shka ka me të duja dhe fistike dhe ara, apo? Me shpar të duam ne, nga krikraku, fistiku shkon, ara shkon, edhe thash, jam ku jam. Po mbajmë traditën, themun atëre, me qënëse kemi një pakot madhe, 200 gram me ara. Me shkëpër mbajmë për vete, po e lëmë njëm, po ishë direkt me njëm këtu, ja, këtu. Edhe sezoni i mbëlsirave, edhe sezoni i frutave të thata, sepse në gjdo qërasje, në gjdo takim, ku na vinë miqë, gjëja parë që do të sillim për vetë se baklavasa po mbëlsirës që kemi përgatitur, sigurisht janë dhe frutat e thata, kështu që ju duhen disa pako, ato më tradicionalet, më kryesoret, për ta bërë akoma më të larmishme të rrezën tuaj, të qërasjes, me qënëse kemi këto vizitat derë më derë, nuk e di nëse vazhdohet më, po... A, kanë mbaruar të një të një të vazhdojnë ca tradita që kemi në ritualet të caktuara me hyrjet në shtëpit, rokitjet, me dhuratat, me kartolinat, shpresoj që të ketë edhe kartolina këtë vit, dhe ka njerës që ndoshta i kujtojnë kartolinat, dhe i përdojnë ato, i dërgojnë urimet me antë kartolinave. Po kemi ko, kemi dhe ca ditë për t'i diskutuar edhe në panelet tona me miqtë tanë. Ajo që do të thoja është pikërisht krik-krak, ofron dhe jep mundësin që në çdo familje mos mungojë absolutisht asë një prej frutave të thata, të cilat janë me një ambalasht shumë cilësor, një përzjedhje shumë e mirë e produkteve të frutave të thata. Dihet që arat kanë atë, janë burimi pasur i energjis, kanë yndyrna të shëndetshme, ndaj dhe ne, jo vetëm për këto ditë festash, por duhet jenë në dietën tonë ushqimore. Duhet i përdorim sa më shpesh për një trup të shëndetshëm, duke qënë se në mjekësinë e Zotit, organet edhe frutat që kemi, apo ushqimet e ndryshme, më jep një gëshërt, lutem, lidhen dhe ka një korelacion shumë të këndshëm, shumë interesant, shumë si që është ara me trurin tonë. Forma e arës me trurin. Te ka dhe një fi. Shtoj? Ja, kështu i kemi. E s'përkas me gjallë. Si që s'përkas, filloj sërisht e punoj. Sërisht e punoj. Sepse dhe duke e punuar, mi që ajroset. Sepse duhet kaloj edhe gjalpi. Luen qdo fije. Duhet jetë, duhet të përshkojt qdo fije të kadaifit. Ca ara. Ja, do t'i shtypë këshu me dorë, si që janë. A shumë janë shumë, të t'jenë të mdajat, të ndijet ajo. Sërisht. Më mirë këtu për ishtoj. Shtresa. Shtresa. Kur ti të gati shtresa e arave, më thuaj. Një sekund, tani, op. A, e mora të atyti, në regull. Të të bësh me masë, të duhet me masë. Dalë, pra, përse. Au, do të ashtojmë direkt, për unë arat, për ishtë të këtej. Pra, qumshtin. Më shtosht dhe pak aty. A, bravo. Përse. Sa qumësht duhet? Këtu ara ka. Pa, aqë, aqë, bo, aqë. O, pa, ja. Një përsithje lagështirës tonë me... Një shtres ara. Okej. Një shtres ara këtu tani. Bravo. Po i lëm pak gjysma. Jo, duhet që t'jetë të ndihet. Në shumë shumë i mund t'i kalim në blender, por nuk duhet që t'je në blender. Shumë në regull. Një dhe këtu të voglet. Pjesën tjetër. Pra deri sa ne të kemi këtë rezultat, ja. Do të shtoj. Gjalpin.
sërisht. Sërisht. E punojnë. E kaloj. Prap qumësht? Ja, një sekund, avash, avash. Derisa. Furën e parangrohur që mua më duhet. Të parangrohur e kemi dhe në. E gjithë kjo mas do shkoj minus... Pa, pa, do birë niveli. Pra, të njëtin gjë me qumshtin. Opa, ja. Pak, pra nga 2-3 lukë qumësht. Zbutje. Sërisht, gjalp. Sërisht, gjalp. Sapse duhet të jetë, i shkrifët. Prap e punoj, prap, prap. Pra do një pun, do një pun. Një ajrose që mos jenë blok këto tufat me kadaif, pra, por t'jenë të hapura mirë. Me gjalp, të spërkatet, dhe me qumësht. Dhe spërkatjen. Dhe sa e sa herë të tjera ne bëjmë këtë gjë. E lëmë këtu. Bëjmë pak më këtej. Oni, ki mërë dhe një lukë dhe më bëjmë pak qumësht, lutem. Do të spërkasim. Po, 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 po. Ja. Më duhet vazhdimisht, vazhdimisht të bëjmë këtë veprim. Dhe sërisht, rofsh, ja. Pra në çdo resht? Ja, ja. Po, pe hap. Tani e hap ta mamë si shduhet. Po, sepse ndimon dhe qumshit të zbuten. Edhe këtu më ka pak nevoj. Edhe këtu më ka kemi pak nevoj. Kemi nevoj për shtresën e ja. Po, po, pa tjetër. Bravo, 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 bravo. Ja, kjo është. Shtresën e arave. Kam mënyrat të ndryshme. Unë kam zjedhur të dikurshmen. Të lumët. Marim të tjera ara, sepse kemi nështë edhe shtresat e tjera të... Ja, e hapë. Deri sa të jetë e tilë hapja. Deri sa të jetë e tilë hapja. Sërisht, gjalpë. Ju keni parë që të baklavaja, që a bënim? Të baklavaja, basi e keni prerë, edhe pak qumë është një këtë lutëm, basi e keni prerë, ju shtoni gjalpin. Këtë gjë do dhe ka daifi, por thjesht duhet punuar. Pra, është një gatim. Faleminderit. Pra, kemi zbutjen. Ose me qumë është, për shumë që të spërkatet mirë nga ato sprucët e gatimit. Sprucatorët, po, për shumë. Po, sprucatorët. Nësë kërë e përhapa jo më mirë. Unë zgjodha ta kemë. Mirë, ato si që veprojmë në shtëpi. Si dikur, e. Tani po më linë të ideja që të përhapet mirë. Po dhe vaj, po dhe vaj, është sërish, sërish, sërish. Bëtë akoma më e unifikuar, këshu. Ja, sërish. E në gjeshim. Derisa, këtë masë e lëkshu të tilë. Pra është e thjesht fare dhe ka një shije shumë të mirë në fund. Thjesht duhet të kemi pak durim për të pasur dhe një shije të duhur. Sigurisht edhe pjekja luan një rol të rëndësishëm në përfundimin e saj, duke qënë se janë thjesht shumë të holla dhe me një herë marin nxehtësinë, digjen, kështu duhet kemi kujdes edhe për të ambuluar, edhe për të qënë të vëmëndshëm në temperaturën e pjekjes së kadaifit. Derisa të shtrojmë dhe shtresën ndoshta nga parafundi i saj, se kemi dhe një shtresë tjetër me arra, bëjmë një përmbledhje, një përsëritje të produkteve të kadaifit ton me qumësht dhe arra. Kemi 1 kg kadaif, 350 g gjalp, 100 ml qumësht, 250 g arra. Shurupi ka sheqer 1 kg e gjysëm, ujë gjithashtu 1 litër e 200 ml, një vanilje, lëkur, limoni. Pra,
Sheqeri dhe uji janë afërsisht njësoj. Nga 1 litër i gjysmë do të hiqni vetëm një gotë me ujë, pra që të jetë 1250 ml me gramatur fikse, në mënyrë që trashësia të jetë ashtu siç duhet. I kemi vendosur në të njëjtën kohë ujin, sheqerin edhe lëkurat e limonit, në mënyrë që të tretet sheqeri, të trashet ujë dhe të krijohet ai shurup. Kjo është finalja. Sherbeti. Një më mire mirë, dhe... Ja, ja, tani kjo është fundi. E hapi mirë, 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 derisa... Ja, mos të kem asgjë. Filloj anët. Pra që të bashkojnë të mblidhen mirë të ngjiten, mënyrë që të mos në digjen dhe të... ndryshojnë ato bukurin. Si tha, heli të piqet, miqit të piqet, heli të mos digjet. Heli të mos digjet. Kjo më duhet. Sigurisht edhe gjalpë si për tani. Nuk dua, një sekund. Pra, e kam punuar mirë gjalpë qumësht, gjalpë qumësht, dhe në fund fare, se qëfa për një gjalpë? Gjalpë i bën... E mban të butë. E mban të butë, po bën që dhe të nëzihet për një herë, ka daifi. Dhe të si që kam shtuar, sërrisht, ja, ja, kështu. Pra, shto gjalpë, shto... Pak qumësht, nga një lukë shpërkatje. Edhe... Arat. Ja, ku e kemi. Në sa gradë? Në 200 gradë, që është e parangrohur, dhe ju të qojeni mes 180 dhe 200, sa vash, avash, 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 deri sa të marri atë ngjyrë në artë. Kaq, të tjetrën... Nuk është dhe aq e rëndë. Do t'a vendos? Ka disa modele, kështu që një herë tjetër me kadaifin që nga ka mbetur. Ta vetë të poshtë më mirë? Po, vetëm ose na digjet poshtë, kujdes. Po e vendosëm lartë, mund të rrezikojmë. Kështu që ne do jemi shumë të vëmendshëm që kadaifit, cilin do t'a shikni edhe në... rritet tona sociale, në Instagram edhe në Facebook, pashtu edhe në YouTube, ta shihni ashtu të pjekur mirë edhe të serviru, si që duhet, bashk me sherbetin. Meri med, një ku e pasroni vëndin, kaq, nuk kaq që tjera. Edhe, nxjerr nga fura. Kadaifin, sherbetin e kemi gati, ja edhe kafja tjetër këtu, pa. Kadaifin. Shijoj. Bravo, të lukë. Gjusë fustanin me toka, jarina nina, nina, nina. Qike këtheva kokëm ka kadaifi. Tani baruam. Tani bësja të nusët. Baruam, baruam. Bësja të nusët, jo shikojnë këshu dhe derdhet. Për pak, për pak, për pak. Për gjithë të fundit fare, si që është kadaifi të tilë, e lë pakës të ftohet dhe do të ishtoj shërbetin shumë pak, jo të ftohet totalisht. Dhe do të ishtoj shërbetin që është i nxehtë. Nëse unë ishtoj të dyja masa tani, do thotë do dalë një qullë. Dita dhe gjithçka fillon me kafe në dua, filxhan pas filxhani, nga unë tek Albana, më pas tek të ftuarit. Shihemi pas pak me horoskopin e javës. Buz më buz, shihemi akoma dhe më tepër. Të bëftë mirë, shihemi pas pak.